Nga sot, për kishën ortodokse, fillon një periudhë re e bukur dhe e gjatë rrugtimit të saj shpirtëror që kulmon me ngjalljen e Zotit Jezu Krisht, ditën e Pashkës së Madhe, e cila këtë vit është më 2 të muajit maj. Kjo periudhë parapërgatitore quhet periudha e triodit. Ndryshe nga të tjerat në kalendarin liturgjik, periudha e triodit përveç krashmimit është mbushur me shërbesa të shenjta të bukura si liturgjia dhuratave të parashëntëruara, himnit Aksit, Pasdarka e Madhe e të tjerë. Nëpërmjet të cilave besimtarët përgatiten për të pritur Pashkën e Madhe dhe të Shenjtë. E diela e parë e triodit quhet e diela e Doganierit dhe Fariseut dhe është e shkëputur nga ungjilli sipas Lukait. Besimtarët e krishterë ortodoks dëgjuan pjesën ungjillore që flet për dy njerëz që shkojnë në tempull dhe i luten Zotit, secili sipas mënyrës së tij. Njëri nga këta ishte Farise, që gëzonte respekt të veçantë në shoqërinë izraelite, dhe tjetri ishte Doganier, që urrej nga të gjithë për shkak të taksave të rënda që i ngarkonte popullit. Dy njerëz që megjithëse diametralisht të kundërt, njëri nga tjetri kishin një nevojë të përbashkohen të komunikonin me Zotin, pra të luteshin në shtëpinë e Zotit. Në këtë fillim të periudhës së triodit, kur lutjet e kishës shtohen, pjesa e ungjillit të sotëm i mëson besimtarët të luten me përulësi, me thjeshtësi dhe me zemër të pastër, në mënyrë që lutja e tyre të dëgjohet prej Perendisë.